Drejtori i departamentit për hetime në policinë e Kosovës, Riza Shilova, tërhoqi vërejtjen se luftimi i korrupsionit është një kërcënim serios për zhvillimin ekonomik dhe proceset integruese në për të cilat po kalon Kosova. Vuri në dukje edhe të dhënat për konfiskim të pasurisë. Policia e Kosovës vetëm gjatë kësaj periudhe kohore prej 1 janari deri sot ka arritur që të konfiskoj një sasi bukur të madhe të aseteve ose të pasurisë. Në këtë rast kisha veçuar disa rezultate, për shembull janë konfiskuar 6 banesa, këtë vit 2 shtëpi, 39 parcela tokë, 4 lokale afariste, 2 garazha. Ndërsa Bashkim Spahiu nga Drejtoria për Hetime Ekonomike dhe të Korrupsionit tha se luftimi i krimeve ekonomike nuk është në nivel të kënaqshëm, andaj synohet luftim më energjik i kësaj dukurie. Janë regjistruar ose janë nisur gjithsej 393 raste, ndërsa në raport me këto raste të nisume kemë pas gjithsej 74 persona të arrestuar. Po ashtu, procedimi këtyre rasteve ka rezultuar me paraqitjen e 336 kallëzimeve penale në prokuroritë përkatëse. Spahiu i përmendi rastet veç që janë hetuar zyrtar dhe arrestuar për korrupsion. Në Ministrinë e Shëndetësisë, ku kemë pas 8 persona të arrestuar, 8 zyrtarë të arrestuar, me një dam material që ju ka shkaktu kësaj ministrie në vlerën mbi 1.200.000 euro. Mandej kemë pas një rast në Ministrinë e Zhvillimit Rural, ku si që dinë edhe jo do atë në rastet e subvencioneve për bujqë, ka pas keq përdorime dhe se rezultate jetime nga drejtoria jonë kemë arritë të arrestojmë 3 zyrtarë. Pjestar të policisë së Kosovës sot u shpërndan qytetarve fletushka me moton 0 rryshfet për të korruptuarit.